kush i fiton zgjedhjet. Ata që kanë punuar më shumë. Sipas jush? Partia Socialiste. Rregull. Opozita. Partia Socialiste thash. Kaq. A Çfarë nuk them? duhet një ndryshim? Nuk kam besim tek të tjerët fare. Po partitë e reja. Edhe ato, se kanë dalë nga e njëjta mitër, si e thonë fjalës. Mika që s'ka bërë. Faleminderit. Edi Rama i ka të sigurta, as mos merri më kamaruaja punë. Pse të 14 majt, unë po 11 majt. Zgjedhjet e 11 majt. Unë. Me çfarë partie kandidoni? Don zgjedhjet e 11 majt. Don zgjedhjet e 11 majt. Kush është me zoti? Kush mendoni ju? A mendoj profesor apo? Kush i fiton zgjedhjet e 11 majt? Mos merrem atë punë fare. Kush mendoni ju se ka më shumë gjasa që të marrë më shumë vota? Ky i gjati do t'i marrë. Mendoni se e merr Rama dhe Se- një mandat katërt? Ai tjetri ka problemet mëdha, i di ai vetë, unë të veta. Po ky po rrezik është. Po këtyre partive të reja, duhet dhe ndonjë mundësi. Jo, një mundësi a dhash. Se erdhën në famë, ja kështu si ju. I vëtë të serios. Lam një takim këtu i diteve, nuk do kur marrin në telefon mua e unë po ikja. Ka shumë, këtë allështi. E mua, ata shabanit që në ta. Edhe nuk merrem ato fare. Faleminderit. Se ato janë klyshte e atyre që janë pushtet. A mora vesh se si? Faleminderit. Se unë i di mirë ato punë. Hajde mirë pas. Ju pafshim. Kush i fiton zgjedhjet? Kush i fiton? Kush ka më shumë gjasa sipas jush? Ha? Nuk e di. A e merr Rama dhe një mandat katërt? E merr ai lapaj. Majt. Të doj. A mendoni se dhe këto partitë e vogla mund të kenë ndonjë gjasë ose duhet dhënë ndonjë mundësi Ndoshta, pse është momenti. për konflikte që ka pasur mes koalicionit të opozitës? Populli dëshirë djathtë. A mendoni Ja se dhe ditën. listat që dolën nga Partia Demokratike që ishin të njëjtat emra mund ta penalizojnë disi opozitën? Opozita është më fortë se asnjëherë. Faleminderit. Zgjedhjet e 11 majt. Si fiton Edi Rama normal. Ai s'po fjalë që më. Një mandat i katërt për Ramën do t'i bënte mirë vendit apo Mirë, keq? mirë, për mua mirë. Më i keq se kam një patriotim, agron shem, po keq më vjen edhe pra të më vjen shumë. Para se është bile politike është i djathtë, e kupton po. Për mua ai do ishte në kryen e Partisë Demokratike do ishte gjë më e mirë për Partinë Demokratike, e kupton? Po partive të reja si mundësia e Gramsheja dhe partive të tjera duhet dhënë një mundësi? Ja, përveç agron shem s'ka shanse më. Për mua ai do të ishte në krye e Partisë Demokratike. Për mua unë jam i majt. Po flasi patriot si vlonjat që jam, ai duhet të ishte Partia Demokratike. Për mua është më mikesh djalë i ri. Edhe ai e meriton. Flasi patriot si vlonjat që jam, e meriton. Ndaj i heqim bindje politike, po për mua ja vlen ai. Që Edi Rama është pa diskutishme. Nuk vjen më. Si është dukur fushatën e Ramës deri tani? Shumë. Ne duam drejtësi. Heqim politikën, ne duam drejtësi. Që çdo gjë të vëmë në Ka vetë. thënë që burrat janë çyryk. Mala, është pre batuta. Tani po ky që ka vrarë 4 veta. Ç'a mund ti thua ti? Ky ka lyer dorë me gjak, ka vrarë ka zë levar. Po ngërdec. Ky ka lyer dorë me gjak 84 vjet. Ku do vesh ti më? Le më të çuna të trin. Le ta marrë kush doj. Më kupton që e po këti ka marrë fund. Ja ka gati. Flamur lokën, e di pa lokën gati. Kaskën e vjetër. Edhe unë, i majt jam po. Ishi çoj çuna të ri. Çoj çuna të ri. Ta marrin. Ta vendos populli vet. Po s'ka. Për mua është zgjedhje me dur Edi Rama. Është e sigurt që e ka plotësisht bindje thellë fare biles. Faleminderit. Faleminderit ju. Ditën e mirë. Don zgjedhjet e 11 majt. Kush i fiton? Kush i themaj zoti? Kush mendoni ju se ka më shumë gjasa? Nuk e di, vallaj, s'merrem atë punë A fare. merr Rama dhe një mandat katërt? Po mundet. Mundet e merr. Po partive të reja, duhet të dhënë një mundësi. E mirë është të jepet mundësia, po sualin si janë këtë të mëdhet. Deri tani fushata e kujt partiu ka pëlqyer më shumë? Për i cilave.
Për opozitës, partisë më të madhe PD-s edhe PS-s, kush po bën fushat më të mirë? Të qetë po e bëjnë gjithë kështu, jo me agresive. Rama ka thënë që burra shqiptar janë qyry. E keni Rama tash. Ai ka paroma. Miru pafsh. Si mendoj unë, ta mendojnë ata që kanë qef ta marrin. Me sa shikoni deri tani, kush po bën fushat më të Ta mirë? shikoj, demokracia do ta marrin, Edi Rama. Si fiton zgjedhjet e 11 majit? Kush fitoi? Dihet e ma, Edi. Kush po bën fushat më të mirë? Përsenjë. Kush ka më shumë gjasa që të fitojë zgjedhjet e 11 majit? Po ajo dihet që kush i fiton. Kush? Po e Majta. E Majta fiton. E meriton? E meriton sepse sa ndryshime janë bërë. Janë bërë ndryshime shumë të mëdhaja dhe kështu që ajo do udhëheq edhe këtë 4 vjeçar. Pastaj më ha mendja që do vjet një kryeministër femër mbas këtij mandati. Mendoj duhet vjet një kryeministër Po femër. fushat më të mirë, kush po bën? Fushat më të mirë, dihet që Edi Rama bën tashi, Rama ka thënë që burra shqiptar janë qyry. nuk ka ashtu, ajo e thot me humor atë. Kurse tashi që vjem unë kryeministër, ai duhet tualet të rinjve. Duhet tualet të rinjve, ajo është mbi 80 vjeça. Kështu që, Po partive të reja duhet bënë Po. njësi? po, jam, edhe unë jam me, duhet bërë ndryshime të reja. Ka mundësi që, po që këtë mandat jonje, nuk e marrin dot. Të rinjt janë shumë edhe bëhet më mirë, domethënë të ndryshojnë mbas kësaj. Ju faleminderit dhe gjithashtu. Cili televizor? Mendoni si fiton zgjedhjet e 11 majit? Kush është më i miri? Kush thotë i fiton? Kush ju duket juve se po bën fushat më të mirë? Shiko, duhet me bë pyetjen kush gënjen më shumë. Edhe njën bo ustallar të shtepër. Unë them ta fitoj më i miri, Kush e savaton më mirë gënjeshtrën? për zotin Berisha është obstak. Kush mund të fitojë zgjedhjet e 11 majit? Zgjedhjet janë të fituar. Pesa, Me merit apo Edi, i meriton? meriton. Sepse ai që sot është në opozit, ka bërë gjëra të këqija. 96, 97, 98, 21 janar, gërdet, o zot. Kemi shpëtuar mirë, kemi që me fakt, kemi shpëtuar. Edi, vetëm ditëlindje do ketë, të gjithë ne kemi me kimet, ta gëzojmë mandatin e 4, bile edhe të 10, sa të ketë jetë. Dhe nuk e zgjas më shumë se lëm zahon pa gjumë. Dakor? Faleminderit. Mirë pa. Kush mendoni si fiton zgjedhjet e 11 majit? Nuk më ke për këtë punë, sepse unë nuk votoj fare. Për arsye sepse nuk i kam pahajnë asë një të Kush po bën fushat më të mirë? gjithë njësoja. Gjithë njësoja. Sidomos të trit je po bën më kësë 2 vjetrit. Faleminderit. Faleminderit. Kush mund të fitojë zgjedhjet e 11 majit? A pyetje retorike apo kush e meriton? Kush mendon ti? Unë jam financier 42 vjetë. Dhe të gjithë janë në kurisë të popullit. Në 1992 ishim 3 milion shqiptar, 120 deputet. Sot janë 2 milion shqiptar, pse duhet të jenë 120? E di rregullit matematik, kaq për kaq x 90. Një favor kanë, në vend 1 milion shqiptar që kanë janë 1 milion qëmë. Dakor? Një. E dyta, ku i kanë atë? Me çfarë do e përballojë, me çfarë program ekonomik? Të dy forca kryesore janë të konsumuara. Financieri thotë që është të konsumuar. Po doja po akuzon shpesh PS-n se po i kopjon programin, sidomos ato ekonomik. Çfarë mendoni? Jo. Të dy zihen aty fort, po ti shoh kanë marrëdhënie të përbashkëta. Dhe mbrojnë njëri Berisha tjetrin. premton që nëse vjen në pushtet nuk do ketë më varfëri ekstreme. Është e mundur? Jo. Ku do e bazoj Berisha? Le të vijmë mua përballë. As Rama, të dy gënje. Mundojnë ta zgjasin. Pushteti konsumon nutra. Konsumos 12 vjet. Gjithashtu Berisha ka thënë që nëse vjen në pushtet në 3 muajin e parë që do jenë pensioni minimal 1200 euro. Po kjo është e mundur? Jo. Një e mundur është. Rama ka premtuar që nga 175 në fund të mandatit ta bëj 200. Do të 25.000 lekë për 4 vjet.
i bëj një pyetje një deputeti kandidat. Kam afër shpinë që ka një institucion qendror. Ku gjetën lekë për 3 ditë që arriti 300.000? Edhe po ai pa punuar, kur të kanë punuar janë financier i vjetër. Nuk kanë punuar s'po marr dot, nuk është top. Tjetër, po pensionistat deputetët kur dalin dhe pensionistë, e di që marrin përveç profesionit e suplementare. Unë kam bërë një skec ose një intervistë për pensionistë, edhe e kam shprehur. Shure deputeti pensionist 1 milion, çfarë bën përveç shurës? Si profesionist do marrë sa ka derë. Je dakord? Andaj për mua janë demagogji. Tek dy forca janë konsumuara, dy figurat e reja me program ekonomik. Por që të bësh program ekonomik duhet të kesh bazë ekonomike ku i kanë burimet natyrore edhe burimet njerëzore. A kanë ikur pjesa ju e do ikin prapë tim do të kesh mos i ikën jashtë? Do të themi do ikin. Pse? Me këtë do bëjmë, me mua do bëjmë. Politikën ne. Me këtë është. Andaj për mua duhet të marrin vetëm pushtetin. Dhe për mua, po të më të gjoj, maksimumi deputet duhet të ketë 2 mandate, jo më shumë. Nuk ka qarë. Ja, ishte kënaqësi. Fushatën, kush mendoni se do bën fushatë më të mirë? Të dy si pas stilit të tyre, mundojnë si, por, po t'je populizuar. Rama ka thënë që burrat shqiptar janë çyryk. Kurse Berisha ka thënë që janë mësot. Shqipje? Që mund bëj Rama dhe Berisha për burrat për ne? Që me nëmë? As qënës po bëjnë do të në, jam burrat. Ishte kënaqësi. Faleminderit, mirëpafshim.